Çdo sallash në Vojvodinë ka historinë e vet, diçka me të cilën është i njohur dhe i posaçëm. Sallashi i Leporoshit në Kërçedin është i vetmi, të themi kështu, territori i lirë i Leporoshave, në të cilën ata pa frikë jetojnë, pushojnë dhe kënaqen me lakrat, dhe fëmijëve ju lejohet që të lozin me ata. Leporoshi në këtë sallash mund të bën çdo gjë përveç se të mbaron në tenxhere. Arsyeja është e rastësishme, në Srem ka shumë lepoj, njëri ka qenë i parakushtuar shoqërisë me rastin e punimeve për revitalizimin e këtij sallashi të vjetër të Vojvodinës, i cili gjendet në rrugën Uçe Zekoviç. Leporoshi në sallash ka dhe muzeumin e vet, në të cilën ekspozita është e përhershme e piktorit akademikut Nikola Gjafa për këtë kafshë simpatike të Leporoshit. Është interesant që edhe përmbajtja tjetër në këtë sallash të Leporoshit flet për historinë e këtij vendi mbi Danubin, në bjeshken e Frushka Gorës, në mes rrugës Beograd dhe Novi Sad. Në Kërçedin, gjurmët e para të vendbanimit janë qysh nga Neoliti, kurse në kohën e Kelteve, këtu ka ekzistuar vendbanimi me proponimet e parave. Në sallashin e Leporoshit është edhe numizmatika pasur nga kjo periudhë që ka bërë kroniqari Kërçadinit Mile Obradović. Përveç etno-restoranit, në sallash gjinden edhe 13 pjesë, kotobanja, hambari për drithër dhe galeria dhe kopshti veror. Kurse sheshi, guvno, është i volitshëm për mbajtjen e koncerteve, shfaqjen e teatrit, etno-manifestimeve, derisa në oborrin tjetër të kopshti zoologjik dhe shtalla kuajve dhe vendi ku mund të luajnë fëmijët. Ky numër i madh me përmbajtje të shumë fisht flet për ambicjet e investuesve me dëshira që të kënaqin në ambientin autentik të familjes së Sremit, që të ruat fryma dhe estetika kësaj pjese të Serbisë. Në galerin guvnojën punimet me ullje në bezë me motivet e rrethit e Vojvodinës, kurse vendi është i volitshëm edhe për tubimet punuese, promovimet dhe pranimet ekskluzive. Është interesant ekspozita suvenirëve me temën e Leporoshit, si dhe punimet e dorës nga Sremi. Në sallashin e Leporoshit është edhe vinoteka e parë, verat më të mira të Sremit, një qati, në ofertë janë verat nga 21 vendprodhime, ku është njohur edhe Frushka Gora me shumë lloje të rrushit, prej të cilave disa janë tipike nga kjo pjesë e vendit të Sremit. Në sallash janë të gjithat e planifikuara, kështu që në të njëjtën kohë kënaqen shumë aktivitete, derisa antarët e familjes pushojnë nën hijen e bashkës verore, fëmijët kanë mundësi që në disponim lodrat, kurse në pjesën e kundër mund të zhvillohen promovimet dhe manifestimet të ndryshme. Pjesa ku gjendet restorani ka disa pjesë. Në mysafirët për shtypje të posaçen lenë mobiljet dhe lëndët e zbukurimit, sepse të gjitha janë shumë të vjetra dhe autentike. Murat që janë ndërtuar në mënyrë të vjetrë me valakin e gomës me shkronja, ku gjinden edhe fotografitë e familjeve të Kërçedinit të dikurshëm. Të gjitha gjërat që janë përdorur më parë në familjet fshatare ka vendin e vet në sallashin e Leporoshit. Kuzhina në sallashin e Leporoshit është tipike ajo e Vojvodinës, me shumë receptet e vjetra, gati të harruara, specialitetet me rosat e mbushura, gusat në sos, prej verës, mishi të Kërçedinit, mishi viqi dhe mish peshku, si dhe shumë pite dhe kuglofa. Në sallashin e Leporoshit, çdo kush do të gjenë kënaqësinë si pas masës së vet, dhe për këtë arsye, të gjithë do të kalojnë në rrugën Beograd Novi Sad, aty ulen për të pushuar, si shtojnë në sallashin në këtë verë, mësë shumë ti ka pasur mysafir nga Slovenia, Austria, Gjermania dhe Rusia. Shumë herë vinë edhe përfaqësuesit e ambasadave në Serbi, si dhe njerëzit punus. Do të jetë kjo parajsa vërtet për mysafirët, se në plan është ndërtimi hotelit dhe qendrës për rekreim. Në disa kilometra, larkë sallashit e Leporoshit, është Ada Kërçadinit me shumë ujrave ku vinë dashamirët e gjuetis, peshkimit dhe fotosafarit.